2 minuta idemo. Ajte tamo negde tu. Ajde, molim vas, sudije, ne možemo ovde. Edhe nëse vriten i kishin bërë skenarin që deklarata dy korrikut të miratohet patjetër. E më kujtohet edhe Ademi Kullovci, ai ka qenë e dini si aktor, u ngrit në kom edhe tha se si nuk pizën në gjumi, tha mi u shpall që këto republikën të hunë në andin. Që po së ndëruar si përshihni ju? Hadi, gjiro, gjiro. Gjiro, bre? Gjiro, shohë. Të rrethuar nga forcat të shumta serbe e në pamundësi që të hyjnë brenda objektit të kuvendit, në këtë situatë 114 delegatët e kuvendit të Kosovës më dy korrik 1990 miratuan një deklarat e cila do të bëjë piknisje për shpalljen e Kosovës Republikë. Një nga të pakta delegate ishte Feride Hyseni. Po ne nuk na ka marrë mendja që do të mbyllet dojra kuvendit dhe do të kemi qasin kuvend, se ishëm deputet legjitim të asaj kohë. Me gjithate, kur këtu kemi ardhë, vend se mi fillu në ora 10, dhe me thonë dikun ka ora 12 e pak, jemi konsolidu disi që pashkën këtë vend këtu, gjithë kemi qenë kom. Kryetari asaj kohë Jusuf Zeinullahi u mundu diçka me bo, po se ka qenë e mundu, në kryetari kuvendit ka qenë sërb, edhe praktikisht ata edhe shërbimet e krejti kanë organizu. Deklaratën e cila ishte një kundër përgjigje ndaj suprimimit të autonomisë e lexoi Muharrem Shabani. Në federatë, konfederatë. 2 minuta idemo. Ajte tamo negde ku na. Ne mos sodje, ne mos ha ode idemo. Gjithë këtë ngjarje në cilësinë e gazetarit po e mbulonte në uhi bytysi. Puna për bytysi nuk ishte as pak e lehtë. Gjera, gjera. Gjera bre. Gjera, shoh. Çu mos dëgjova se përshëndetje milicia nuk na neve gazetarë nuk na lejon. Pas miratimit të deklaratës dy korrikut, mora kameramanin Leonard Mullisin dhe dolem bashkë në qendrë të Prishtinës për të intervistuar disa kalimtarë të rastit për rihonin e kësaj deklarate. Aty ndala rastisht një arsimtar Hamës Gashin nga Qavici i Klinës, tani me indjerë, dhe e pyta se si e pret deklaratën kushtetuese dy korrikut. Aty më njëherë ndërhyri një komandant i policisë serbe, u mundua që të më pengoj dhe unë insistova që kjo intervistë realizohet deri në fund, mirë po Hamza u frigua të flasë dhe ishte e pamundur që në të rrethana ta realizoja në të rësi intervistë. Mirë po nuk ko që adonë nga kjo dhe pasi pata një duel frontal, një konflikt frontal me policin serbë, i cili synëm të që të ma marrë dhe tekstin dhe krasës kushtetuese të cilin e kisha në dorë, nuk ja dhash dhe pastaj unë e mora kameramanin dhe shkum në një vend tjetër dhe realizum intervistën me Hamz Gashin edhe me një qytetar tjetër afër televizionit të Prishtinës. Do të presim. Një nga delegatët e aso kohë e kuvendit të Kosovës ishte edhe artisti tashmë i ndjer Ademi Kullovci, ku mori i ti, her pas here, u aletëson të delegatëve shqiptar momentet e rënda në për të cilat po kalonin. E më kujtohet edhe Ademi Kullovci, ai ka qenë e dini si aktor, ka qenë dykun mesi natës dhe ne u banëm dy tabore në bazë nacionalitetit sërp me njën, shqiptar me njën, edhe ai kujtohet u ngrit në kam edhe tha si nuk pizën në gjumi, tha mi u shpall që këto republikën të hunë në andin. Edhe që to gjana, ka pas edhe kësi momente, ka pas edhe momente pak dhe mos për femna që i kam pas fëmine vegjële dhe drejten me ta thonë edhe pas dy korrikut ne jemi marrë gjithë në pytje informative, në biseda informative edhe nuk e kemi ditë edhe që ka mune. Kret me ndodhë se në sistemi asaj kohë ka mujtë edhe me të Burgosë edhe me të ndodhë gjithë të gjohë. 34 vjetë pas, gazetari bytysi rëfen se delegatët këshin përgatitur të gjitha skenarët. Edhe atës e sfar do të ndodhëte nëse ndo kush do të vritej. Gjatë besedës me delegatin Gjemali Bajra, i cili kishte shkuar një takim me ish kryetarin e kryesisë së Kosovës, Isen Kajdom që edhe me ish kryetarin e këshillit ekzekutiv të kuvendit të Kosovës, zotin Jusuf Zeinullahu, na me informoj se kishte pasë disa takime, mirë po asë njeri nga ta nuk i kishte arritur që ti garantante që do të mbaj mbledhja kuvendit Kosovës, rënda në salën e kuvendit Kosovës. Me përjashtim të Jusuf Zeinullahu, të cili kishen shumë i vendosur dhe i mbështes të delegatët e kuvendit Kosovës. A ju kishte afruar do të mbështetje dhe ata në pamusi që të hynë në salën e kuvendit Kosovës, si djetë
deklaratën e dy korrikut e miratuan në mënyrë anonime para dyrëve të kuvendit të Kosovës. Edhe nëse vritën, i kishin bërë skenarin që deklarata dy korrikut e miratuat pa tjetër. Vetëm 2 muaj pas miratimit të deklaratës kushtetuese, në Kaçanik, u miratua dhe kushtetuta e pare Kosovës, e njohur si kushtetuta e Kaçanikut,